Keni humbur në shkretë tjerë me një shishe me ujë, gati në të mbaruar. Ju jeni të etur, por nuk e dini se ku është vendi më i afërt për të pirë ujë. Çfarë do të bëni ju? Të mbulosh kokën me çantën për të shmangur djersitjen? Të esni sa më shpejt të mundeni? Të gjeni ndonjë vend me hije të pushoni? 10 sekonda për ta menduar, fillojnë tani. Opsioni më i mirë është i fundit. Kur të errësohet, ju mund të vazhdoni më tej. Duke ecur në një qytet, një vulkan papritur shpërthen aty afër. Nuk ka lavë, por thjesht tymë të dëndur që për pak minuta pushton qytetin. Ndërkohë, ju shikoni tre mundësi për të shpëtuar. Cilën do të zgjidhni ju? Një farë që është disa metra larg, një bodrum, apo një makinë që gjendet aty pranë. Shkoni te bodrumi dhe mbyllni derën, sepse tymi i vulkanit përhapet shpejt dhe kështu mund të arrij edhe pjesën më të lartë të farit. Është ora 3 e pasdites dhe teksa po ecni në mes të një shkretëtire, ju gjeni një kështjellë aty dhe zbuloni se një shkencëtar i çmendur jetonte aty. Ai ju thotë që nëse do doni të shpëtoni, ju duhet të llogarisni gjatësinë e kësaj kështjelle. Çfarë do të përdorni ju? Disa drushe janë aty afër, hijen tuaj, apo orën tuaj. Hijen tuaj, sigurisht. Duke ditur se sa i gjatë ju jeni, dhe shikoni se sa herë hija juaj arrin tek hija e kështjellës. Ju jeni duke bërë xhirën në një pyll dhe shikoni një elefant gjigant duke ardhur me nxitim në drejtimin tuaj. Si do të veprojnit ju në këtë rast? Të shkoni deri tek pjesa e greminës, të ngjiteni në një pemë të lartë, apo të vraponi në drejtim të kafshëve të egra, duke shpresuar që elefanti do t'ju humbas. Shkoni tek pjesa fundore e greminës. Elefantët do ndalojnë sepse kanë frikë nga pjesa që të mos rrëzohen dhe të vriten, kështu që do ndalojnë. Gjatë një kampingu, ju shikoni që uji që kishit ka mbaruar dhe ju ndiheni shumë i uritur. Aty ju ndalloni që ka tre mënyra për të marrë ujë. Cilën do të zgjidhni ju që ju duket më pak e rrezikshme? Të merrni pak ujë nga kaktusi aty pranë, të pini ujë nga një pellg, apo të merrni pak ujë nga një lum i rrjedhshëm. Uji i kaktusit nuk është më pak i rrezikshmi. Gjithashtu, uji i pellgut është plot me baktere dhe parazitë, kështu që uji më i mirë për ju është uji nga lumi i rrjedhshëm. Keni ngecur në pyll për ditë të tëra dhe ju nuk ja keni idenë se cili drejtim do t'ju çonte drejt një qyteti. Kë rrugë do të zgjidhni ju nga këto? Një avion që është duke kaluar sipër jush dhe ju e shikoni. Rrjedhën e një lumi apo një grup kafshësh? Zgjedhja juaj më e mirë do të ishte lumi. Pse? Sepse që nga fillimi njerëzimit, njerëzit i kanë pas ndërtuar fshatrat e tyre pranë lumejve. Një biolog i mistershëm ju fton në shtëpinë e tij. Ai ju çon në bodrum dhe ju tregon tre kontinjerë të mëdhej të mbushur me ujë të kripur. Ju do ju duhet të qëndroni tek njëra prej tyre për 5 minuta. Biologu ju thotë se do ju lëjë të lirë nëse ju ja dini të mbijetoni. Por këtë do zgjidhjet ju, kontinjeri i parë përmban 6 peshka qenë të bardhë.
Kontejneri i dytë ka 70 piranja. Kurse kontejneri i tretë ka një kandil deti elektrizues. Zgjidhni kontejnerin me piranjat. Pse? Sepse piranjat janë pesh të ujrave të ëmbla, kështu që ato nuk do mund të mbijetonin në ujë të kripur. Ju jeni duke drejtuar një ekspedit në polin e veriut. Ndërsa ju jeni duke lundruar, një copë e madhe shkëmbi prej akulli shkëputet, duke shkaktuar një dallë të madhe, e cila është duke ardhur në drejtimin tuaj. Çfarë do i thoni ekuipazhit që të bëj? Të ndalojnë anijen dhe të presin derisa dallga të kalojë? Të fillojnë të lëvizin në drejtimin e kundërt? Apo të vazhdoni drejt dallgës dhe ta godisni atë? Të vazhdoni drejt dallgës është e vetmja mënyrë që të ruani pak a shumë ekuilibrin.